se këtë kishe kena ne shqiptarë, sa bëjmë pare, sa bëjmë lek, i dhe jasim i mutë punës pasnaj. Du me dalë, du me pri. Shkoj nalë të unë, shkova me vënesë, qunat ishin shtruen, ishin të pi malë. Gjiro kastriti, vetëm se e kishtë e syllë, ja kishtë e maru dy herë. Shkova unë e një thash, o qunat është malë i mirë, po, dhe fjeraku, dhe futja. Ja, futa ja dyrën, fu, fu. Sa me nësë turbinat, a, nuk si e ke i virgjër të, a. Këtu nuk si e ke i virgjër më duke, a. Ja futa unë ja dy, fup, fup, nëza turbina, thash, mirë, mirë, seka. Thash, atë t'i pojnë e ja dy tjera. Futja thaj, pum, pum, e ja dy tjera. Filova, mas, ne ja figur. Sa më kanë rejt. Tha fjeraku, ajde vla ule me pak alkohol. Thash, jo se përkish lasit, jam e Ramazan. Po, qaj Ramazan i thar? O t'i ja futë na unë edhe që... Thash, orë me sa di unë ajo është mos me futë gjo për i goje. Se ka hunët s'ka liber si t'nkapi. Orë, këtë kishë kena nërë figurë se ne në vjej natë me tjetërin, pse buat marë, ajdu me u bo në unë. Për shemu, je berberti për shemu, e ne merë njonin e pagu me pastru shimet aty ku qëthë ti. Aj ri punoj i muj këty, mas i muj hap berberhanin, balë për balë teje. Me të vjetë punën. Je kurfti për shemu. Jo ti quni, e kam shpu. Kamon, je ti. Kamon, e ne ti je kurf me i shoshe me e majtë hafer. Por mirë si të merë profesionin. Po të merë në dashnort njën i mas tjetrit. Që i këshuajnë e këto, qunat, ajdutat, doshin me më vjetë mu profesionin. Ranë mrejnat gjithë, i pari, zhjurë kastriti. Shkoj qysh nes me nëra mren, me leke banka, jam a ishe vodha djetë, du me ishe në... Se ne nuk merë dhe veshë në figurë, ne shqiptarës merë dhe veshë me njën i tjetërin, kena i problem shumë të madhe. Imagino, u bomi note me lujtë një 6-7 veta me lujtë kalsjeto. Unë prej lasi, i qënë prej fushkruje, i tjetër prej miloti, një prej mamursi, një prej trapoje, një prej kukësi. Sa me njësë loje ne, me zhuj topin, kur azilja me maru loje. Dha shë di, figur, thash, si maroj loja, ka shpet, thash. Tha, po maroj e, dha, si maroj e, thash, ne sa kina njës lojen. Tha, po ju keni orë të uzonë, kush me gjithë top në pare, figur. Shë me thonë, dha? He, pa kur puno vetëmër, i era hatër figur. Kur puno vetëm, i kalot tenderat me dorën tate. Por, e në njësa, thash, do punoj vetëm, thash. Ula, me i lokal, me lanë të pi kafe, ku në zëjën si tu, njët me mu, një dy shuna, trup në dhej. Nesër në filan, dhe në filan orë, do ketë lakët papam. Thashën, kanë fillu italian me në morë punën. Nesë me nënë, filan, dhe në filan orë, Maskova, hyna mrena, ishte i salë si puna qësaj, hersin e modhe, kur u ka nezi projektor për balë me e, më ndryshojt zithin, shofën të më kratim i tubë. Në gjova të sa zona, vaj, vaj, erdi i gocë, tha, e kishin porosit striptistin, vesh si zjarë fix, tha. Thash, po karaj, zjarë në pjatë sa domo. E, sa të maroj, thash, do finë e në nato. Tha, vazhdo, tha të shi, tha, e në mi kapi pantalonat mi grisi, vëmë. Shqyrë si kisha vesh ato brejk me lupenin. Aje. E në fillova a figur, fillova të kërse, shë me thona, e. Mileti ishin bregët, furqin lekët, mu fri lupeni pri lekëve, shë me thona. E, dërsa i moment, erdi kjo goca, tha, pse s'kërcem tubë, tha, përke, tha, apo s'di? E pash i eshja tubin. Unë thash, kërce ishte 5 metra naltë në tubë, thashës. Shkjo thash, so që hish për mu thashe. Vesh se i moment tha kjo goca, ta shitha që të sitha, mre tresha e mbrëmi së do kërcej me striptistin ton. O, filloj lupeni. I të ullër figur që ty, mi ka rike lidha, durt ka mbrapa, e nisha të prit princeshen me ardhë. Janë gjosha të zhurme në takave,
Kur ka ardhë, ka hypë si të si për të kërce, më ktheu kaptinën, i kokër froqi sa me thonë. Mirë froqë, po që a i bote sumë, që e... Që shto, e në me baterita kishte pas, nuk i kishte dhe visë qeshë, po. Se ku e kishte kariku, se mora dashan. Po që i shiru hapë dera, e në hynë ato dy zjarë fiksit mrena, i thash, lësho e tupin ti me kap zorën e thyrë të shte thash. E në hika, shava ferën. Se nuk i kena historit, ka që rozë gjithmonë. Sa kena vujta. A disa aksidenta kena bone? Së tu hikë policis. Ore, disa sashme kena horë bëllës në. Kam i shokën timë. Ka bo aksident Milano, tu hikë dzive. Ka 3 vjetë në komar. Shtrim spitaler, e, për ki është lasitër. Zitë qunët kena fut lek, tu paguj doktorat, oj, bojni të mënë, qërë doni, thashë. Ma jo i shkreti, ka 3 vjetë i shtrim spital në koma, shkova takova doktorin, i thashë që të bëjmë. Tha, i nuk rea gotha, nuk shefta, pa haman në zjotha, do terapitha, do muzikta, do të nxoj shqipta. Qa bona, thashë. Erdha më Shqipni, blejta i televizor, blejta i digital, shkova Milano me javu, aty mrena ke spitali e figurë. Sa e vuna televizorin, e neza, ja shova ki maj muzik qëtë një gjote. Sa ula unë, zhoj unë, kon nga Luana Vjollës me konatin. Kjo, Tirana Lifestyle. E, si, nga kjo moment pash këtë unë të lëviz gishtat të reagoj tjetërën. I të shku, i të nërejt televizorin maksimum. Ue, për kisht lasit, 3 vjetë në koma, u shumë kom tjetërën. Ue, thash, mrekullirë, u shumë kom tjetërën. Sa u shumë kom, pa televizorin, pa mu. Pa televizorin, pa mu. E në tha, a Luana është ajo sikmat? I thashën, porë. Ama se ashti i nonën. E në ra prap në koma. Ka thonë doktori, s'ka më shpresa. E vrau Luana për kishtë në asitë.